Në një vjetorin e ngritjes e qëndrës ditore për trajtimin e fëmijëve në situatë rruge, Ministra e Mirëqenies Sociale dhe Rinis Olta Gjaçka tha se piknisja për të shmangur fëmijët që të qëndrojnë në situatë rruge është familja. Grupet e dizavantazhuara si fëmijët në situatë rruge kanë pak akses në shërbime, për cilat kanë nevojë dhe kjo ka një ndikim të drejtë për drejtë në situatën e tyre shëndetësore, por edhe në zhvillimin e tyre. 431 fëmijë e kanë ndryshuar realitetin e tyre vetëm vitin e fundit. Unë mendoj se nuk janë pak, po shumë më tepër duhet bërë akoma. Ministra parashtroi dhe tre opsionet e mundshme për të larguar fëmijët nga situata e rrugës. Ne duhet t'i gjejmë fëmijët në rrugë përpara se t'i gjejnë abuzuesit. Duhet gjetur dhe zgjidhur shkaqet e mos funksionimit familjeve, duke aplikuar metoda dhe procedura gjithpërfshirëse për fëmijët dhe për anëtarët e tjerë të familjes. Peshën kryesore në mbrojtjen e fëmijëve në rrezik, përfshirë dhe atyre në situatë rruge, sigurisht e mbajnë punonjësit e mbrojtjes fëmijëve pranë bashkive. Sipas të dhënave të ministrisë, rezulton se brenda një viti janë punësuar 107 prindër, janë identifikuar 578 raste të fëmijëve në situatë rruge, 15 raste janë regjistruar në gjendje civile dhe 29 shfrytëzues janë çuar për ndjekje penale.